Gjykata kushtetuese ka shfuqizuar për të dytën herë elementet të kodit zgjedhor të miratuar me votat e opozitës së re, por pa konsensusin e Partisë Demokratike. Gjyqtarët i dhanë të drejtë minatorit Elton Debreshi, i cili garoi si i pavarur më 25 prill, duke shpallur antikushtetues pragun kombëtar prej 1%. Sipas kodit zgjedhor, jo vetëm partitë, por edhe kandidatët e pavarur duhet të kalojnë pragun kombëtar për të fituar mandatin e deputetit. Por gjykata vendosi se kjo pjesë e ligjit sonon të drejtën kushtetuese për të zgjidhur. Pak muaj më parë gjykata kushtetuese shfuqizoi edhe Hersin dhe tani parlamenti ka detyrim të rregullojë këto dy çështjet në reformën e ardhshme zgjedhore.